Rozi Kostani, mirë se vjen për një kafe në vilën 24. Me kënaqësinë dhe dëshirën më të madhe, do të kisha marrë letra dhe të bënim një loj të gjin. Faleminderit shumë, është kënaqësi që të fillojmë mëngjesin me juve. E ke pirë kafen e parë të ditës? Apo e ke rezervuar për ne? Për juve, për juve. Ka një ritual të caktuar dita jote? Mënyra se si nis, ke një kohë për kafen që e pi vetëm ose me ndonjë person që është shumë i rëndësishëm për ty? Në fakt, mëngjesi është goxha i rëmuishëm, është një aksion i vërtet në familje. Me vëra bëjmë gati kalamajt për t'i çuar në shkollë, çunin më saktë, se gocën e kam në shkollë jashtë. Dhe kafen e pim edhe unë edhe i mshoj që pa njëri tjetrin, unë e kulufis kafen, pram e dytë, edhe më duhet jem në akademi në shkollë, pas ta i jap vetës një shans të dytë për një kafe më të qetë. Që kryesisht është me koleg, miq, të përzgjedhur, të tut. Ashtu shkon herë pas here me koleg, pastaj të akademis, pastaj mund të jetë me koleg të teatrit, që është për shembull të lojës xhin. Po. Takimi tjetër apo me një student edhe kështu varion një ditë me shumë ngjyra. Po, po kafet e këndshme, të bukura, të paktën së fundmi nuk duhet të kenë munguar. Kafe edhe letra së bashku. Një dorë me letra. Një dorë me letra. Një dorë me letra. Për një muaj e gjysëm, heqim ato dy javshin e provave të tredimrave që u rikthye, kemi qenë çdo ditë me një kafe dhe një dorë letra. Dhe shumë aktorët e mrekullueshëm, Yll Kamujo dhe Viktor Zhusti. Kënaqësi e madhe besoj të takohesh të punosh çdo ditë me ta. Vërtet kënaqësi. Vërtet kënaqësi, fal një disiplinë të jashtëzakonshme që ato dy aktorë e përcjellin dhe për brezat e ri është një shkollë. Dhe do thoja për dashurinë që kanë për teatrin. Dashuria që lind brenda një njeriu për teatrin nuk duhet vdesë. Ndryshe nuk mund t'jesh aktor. Duket sikur tek ata dy aktorë të mëdhenj, jo vetëm që nuk vdes, por rritet pas çdo shfaqjeje, një shfaqje që duhet të thënë ka patur një sukses shumë të madh dhe është pëlqyer shumë, është duar trokitur gjatë. Ka patur emocion me ngjyrime të ndryshme emocionale, gjë që në fakt edhe dy aktorët pas një përvoje që po vinim nga tre dimrat, sigurisht e kishin sigurinë çdo gjë në marrëdhënie me mua, por që ishte gjithmonë një pikë pyetje, a do jetë kjo ball një shfaqje e cila do godasi përsëri publikun apo do mbetet tre dimrat. Edhe për mua ishte e njëjta. Përgjigjen e morët në premierë më një herë. Por them që e kemi marrë më një herë përgjigjen dhe një përgjigje që them drejtën ndihem e përkthelur. Por zduat përkthelem shumë. O, e meriton absolutisht. Pjesa e përzgjedhur, mënyra se si kishte ardhur gjithashtu. Është një vepër amerikane në fakt, e Coburn, e cila është shkruar në 77-ën, vjet në skenë, po në 77-ën, dhe në 78-ën me çmimin Pulitzer. Dhe të kesh një vepër të tillë me çmim Pulitzer është gjithmonë sukses i garantuar për mua. Po edhe përgjegjësi e madhe, ëh? Sigurisht që përgjegjësi, gjithmonë ka përgjegjësi. Dhe duke patur një vepër të tillë, mua më shpropozuar nga përkthyesi Artur Lena në bashkëpunim me Viktor Zhustin, i cili i kishte bërë dhuratë Viktor Zhustit në 70 vjetorin e tij. Pra i bie para 10 vitesh. Dhe ajo vepër që ndronte në sirtar, ma dhanë për ta lexuar, u dashurova dhe mu hapen shumë dritare, imazhe, pa cilat një regjizor nuk mundet do të filloj një vepër, sepse nëse ti s'ke imazhe, atëherë i bi që rruga është e stërmundimshme dhe nuk është e suksesshme në fund. E patë atë ndjeshmërinë më një herë, ato të dhënat. Më një herë dhe aty pash partneren e tij, që është Yllka dhe i thash Yllkës ti duhet ta lexosh këtë vepër dhe këtë rol, besoj që është një ndër rolet që do të përmbushi shijet artistike. Yllka lexoi, i pëlqeu më një herë dhe madje pastaj u bë Yllka nxitse që ne ta punonim këtë vepër. Dorëzuam një projekt në bashki. Pra në këtë mënyrë ne kuptojmë se sa shumë e keni dashur të tre. Të tre. Sa po e keni parë veprën? Sa po e kemi marrë veprën? Viktori ishte më i njohur me veprën më përpara, kurse ne kishte 10 vite që e mbante në përduar, kështu që dhe e vlerësoj shumë që ai besoi tek unë që këtë vepër të isha unë regjizorja përzgjedhur për ta punuar. Pastaj kjo vepër u vajti në bashki me një projekt, kërkuam një fond në bashki dhe kështu nisi rrugtimi. Një rrugtim
shumë interesant, një pun skrupuloze, e qëmtuar, hol, me delikatesa, ka finesa, në përmardhënjet, ka shumë plane, dhe sigurisht në vepër janë vetëm dy aktorë, kurse unë e kam parë ndryshe. E kam parë për të dhënë një background më të gjerë, i cili është kori kishës, apo personeli i këtij azili, të cilët interferojnë. Duhet të përshkojmë pak fabulën për ata që na shohin. Po, janë... Për të kuptuar që kjo është një tem aktuale, ka qënë, sociale, është, po, edhe besoj... Do tjetë, është pashma. Madje në vitët që do vinë, kam frikë se do jetë akoma me zgjeruar nga ato çfarishin, sepse sot komunikimi me prindrit, apo me moshën e tretë është disi ndryshe. Nuk dua t'jap këtu për kufizime, por nga optika ime them që brezi tretë tashmë është futur në një cikël tjetër që azili do jetë vërtet shtëpia e tyre e fundit, një shtëpi e cila do t'i ofrojë atyre shumë çka. Por duke filluar nga kjo qasje që unë kam krijuar, duke u ndikuar shumë nga realiteti që ne shohim çdo ditë, jo për të qenë kronikale e lajmeve, por duke e thënë të vërtetën me një puhiz të letë, i cili është plani i dytë. Dhe cila është e vërteta e këtyre dy të moshuarve në një azil? Kërisht, ne jemi në një azil, kemi një personazh i cili quhet Weller, që luhet nga Viktor Justi, me një background, me një biografi i braktisur nga gruaja, fëmijët, dhe i shkatruar edhe nga biznesi, partnerët, ja kanë marrë çdo gjë dhe i ndodhet këtu. Ndodhet këtu me një vehte të dyzuar, me një person imaginar me cilin e ka nevojë të flasë. Pra i izoluar në këtë ishu në azil. Ky azil është i qendrës sociale, pra është një ndihmë sociale për gjithë azilant, për gjithë njerëzit të moshës së tretë të cilët nuk kanë para. Dhe ndodhet këtu edhe ky Weller i cili nuk ka para. Ndërkohë na vjen një zonjë e cila edhe ajo ka një braktisje nga i biri, nga një konflikt që ka ndodhur mes tyre, pasi ajo e ka rritur këtë fëmijë vet, pas një divorci me të shoqin, dhe pastaj nga ky konflikt që djali kërkonte të atin, ndahet kjo marrëdhënie dhe ajo përfundon pikërisht te ky azil. Këtu takohen, tregojnë historitë se njëri tjetrit, ja tregojnë njëri tjetrit. Sigurisht nëpërmjet kësaj loje. Është një lojë, pra simbolika është shumë e bukur. Po. Për të thënë që jeta në fakt është një lojë. Dhe ne duhet ta marrim shumë herë shumë seriozisht. Ashtu siç e merr dhe Foncia apo ashtu siç e merr edhe Welleri. Në fakt protagonistët këtë gjë e kuptojnë në le ta quajmë stacionin e fundit të jetës së tyre, që jeta është si një lojë, si ajo loja që ata luajnë çdo ditë. Çdo ditë ata duke shpërfaqur ngjarjet e jetës së tyre, ata kuptojnë të vërtetën e madhe që jeta është pikërisht një lojë. A e merr Tirozi jetën si një lojë? Apo është e pashmangshme dhe pa evitueshme, që të mos biesh në kurtin e presionit e streseve të vogla të përditshme? Sigurisht, kur ti ke një përvoj më të gjatë, fillon e reflekton. Edhe pikërisht, këto reflektime janë të shpërfaqura edhe në shfaqje. Përpiqem ta marr lojë. Ka raste që nuk e marr dot, sepse rrethanat, ngjarjet, na fusin në një rrethan që ti të duhet ta përtypësh, nuk del dot. Por, përpiqem shpesh që gjërat e vogla të mos i quaj të rëndësishme dhe t'i jap kohën e tyre gjërave. Por, besoj që nëse ti ke dominanca në jetë, të cilën unë e quaj shpëtim këtë profesion, se unë mund të pohohem në përmjet këti profesioni, mund të them të pathënat e mija, dhe kjo dritare më ndimon mua që ta shoh jetën ndryshe. Mund të gjej gjithë se cili prej nesh, pavarësisht profesionit, dritare të ndryshme për të shkarkuar ato ngarkesat e mëdha dhe për t'i parë gjërat e vogla, disi të distancuar dhe pikërisht ashtu si ato janë të vogla. Po, unë besoj që të gjithë mundet ta kenë këtë dritare, sepse nëse nuk është profesioni im që ma bën, është dashuria që ke për profesionin. Pra, është një pikë të gëzimi të cilën ty të bën të ndjesh gravitetin.
Edhe them që dashuria, pastaj nëse ti krijon këtë marrëdhënie me tokën, energjia ku merret, ajo çohet lart dhe pastaj bëhet një marrëdhënie vertikale dhe ti je më i çliruar nga gjërat e vogla. Arrihet kjo me kalimin e viteve, kur e njeh më tepër veten tënde, kur kërkon më shumë brenda vetes, kur arrin një standard të caktuar? Gradualisht janë të gjitha. Luma ai që e ka instiktin apo inteligjencën për ta kuptuar më herët, instiktin e zhvilluar drejt një nuhatje të tillë, por them që është e pafalshme kur eksperjenca t'i duron gjitha këto dhe ti nuk arrin dot të shohësh qartë. Rozi, cilat janë pasionet e tjera të mëdha të tuat? Krahas skenës, artit. Po, më si më dhënja do thoja që se jam shumë pasionante edhe në studio me studentët, pa cilët besoj që unë do isha ndryshe. Unë e dëgjoj kaq rrallë dhe e çmoj kaq shumë këtë gjë. Do doja shumë që të gjithë personat të cilët, të gjithë mësuesit të ishin ta pasionuar dhe ta kishin zgjedhur atë punë që bëjnë, sepse mendoj se që nga edukatorët e kopshti duke filluar, bëjnë punën më të rëndësishme në botë. Ashtu është, ashtu është. Shumë rëndësishme është edhe puna e mjekut e gjithë shka tjetër. Po mbanë përgjegjësinë për, edukimin e brezave dhe për vetbesimin që ndërton atyre. Dhe unë e quaj primare në fakt në punën time, sepse mbaj shumë përgjegjësi për ata që kam përballë. Ata janë fëmijët e mi dhe s'mundem dot kur të abuzoj me ta. Besoj që ditën e parë që e kam filluar dhe nuk janë pak, janë 23 vite që unë jap mësim. Dhe që ditën e parë mua nuk më mungon pasioni. Nuk më mungon kur pasioni kur jam përballë atyre. Ato janë gjenerata të reja, breza të rinj, ti mëson prej tyre. Mëson të tashmen që neve na ikën në për studio të mbyllur, na ikën në për rjedhën e jetës, në vrullin e jetës, dhe ne nuk shikojmë nga njëherë se qëfar brezi po rritet, kush është përballë nesh. Edhe që të mos jemi të ashpër me ta, po përpiqemi t'i pranojmë, ato vinë gati, janë adoleshenca, adoleshenca, vononi që kemi për t'ikur. Të gjithë ne duam të jemi adoleshenca. Për t'ardhur ka filluar, vjen herët, po për t'u larguar për t'ikur, ikën vonë. Dhe duhet t'i kuptojmë, duhet të interferojmë, të kemi një marrëdhënie interferuese me ta, në mënyrë që ata të kuptojnë ku kanë ardhur dhe ta duan atë që kanë zgjedhur. Unë jam partizane shumë e dashurisë asaj që ke zgjedhur. Ose ndryshe lëre, ikë dhe gjej diçka që ti vërtet e do, që ti jepesh me mish dhe me shpirt tek ajo që po bën. Ja, ashtu si bën Rozi. Dhe shek diferencë gjatë këtyre më tepër se sa dy dekadave në mësimdhënie për studentët që vinë. Sigurisht që ka diferenca, brezat janë të ndryshëm, por unë jam shpres plot, sepse them, nëse ne përpiqemi shumë të japim, atëherë ata e shikojnë këtë gjë, e ndjejnë dhe do japin edhe ata. Si sigurisht nuk janë të gjithë sukseseve të tyre? Nuk janë të gjithë të sukseshëm, do të thojë, dhe nuk janë të gjithë në vendin e duhur. Sigurisht, sepse... E kuptova. Si gëzohem, unë kam këtë vit të parë, dhe viti parë është një punë, kam thënë gjyshe tona, të rrisë është një fmi, është të hapë është një pusë me gjilpër. Me gjilpër, po. Ashtu është. Me vërtet. Ashtu, edhe unë i konsideroj rritjen e tyre në profesion. është punë e vështirë, është punë me... me shumë energji, me shumë, mua s'duhet më iki kur pasioni, se po të më iki mua, ata pastaj e humbasin busullën. Dhe them që unë jam shumë kërkuse dhe duke qenë shumë kërkuse, unë i shtyj fort drejt të vërtetës dhe sigurisht që gëzohem kur ata dalin mirë dhe marrin një feedback të mirë nga ata që i shikojnë, për shumë si mestri parë, morën të gjithë opinion të mirë nga pedagogë, apo edhe nga studentët e tyre kolegë, dhe sigurisht më mbushet zemra, por duhet kemi kujdes se deliri është armiku kryesor i joni. Kështu që unë atë luftë që e bëj me veten me delirin, përpiqem t'ju ja ushqej edhe atyre, që asnjëherë mos lajthisim, sepse ngelim aty, nuk bëjmë dot më asgjë tjetër. Dhe mirë ne nëse fillojmë edhe puthim veten, përqafojmë sa i mirë jam, sa i mirë jam. Megjithatë mendoj se nuk duhet të tregohen artistët, aktorët të kursyer për t'i thënë vetes që janë duke bërë diçka të mirë, kur vërtet janë duke bërë diçka të mirë, apo jo? Jo, nuk është, unë besoj që duhet përfshihen tek ajo që bëjnë dhe le ta thotë ai që i shikon se si ishte ajo gjë. Pra nëse unë e bëj me dëshirë, me pasion, me dashuri atë që po bëj,
është besoj që energjia shkon atje, është e pamundur të mos shkoj. Dakor, po mendoj që duhet punuar edhe me vetbesimin se jemi rritur në parim si brez që duhet jemi të përulur, të mos na hy vetja në qef për arritjet e caktuara. Po breziri nuk e ka këtë. Nuk e ka këtë. Jo, nuk e ka. Kështu që duhet të punosh, shikon që jam ka problem fare me këtë. E kuptoj, kështu që të duhet patjetër ta bësh këtë, të duhet që ta bësh patjetër këtë gjë. Të kujdesesh për lulet. No. Sa lule ke? Kam shumë. Sa? Nuk e di s'u di numëroj. E ke pikë të dobët, po e kam. Kam krijuar një oaz timin, edhe në pandemi për shkak kam investuar shumë, e kam bërë çdo gjë, e kam lyer veti, kam bërë gjitha. Edhe kam ullinj, kam sheg, pastaj lule plot, lule borë që është dashuria ime. Sa bukur. Petunia, kam karafila, trëndafila që është lulja e më tim, kanë qelur, janë më aroma e mirë, gjithë andej. Fantastike, portokale, mandarina, kam plot dhe kujdesem shumë për lulet. Mund të rri me orë të tëra dhe besoj aty e shkarkoj gjithë energjinë që jeta ta hedh me shumicë, një energji, s'po e them të zezë, gri. Me tonalitete jo shumë të qelura. Po. Të riciklosh, çfarë është për ty të riciklosh? Ti japësh jetën një herë nga e para. Po, unë jam natyrë që përpiqem të mos e lë veten asnjëherë në pauzë. E kam frikë pauzën. Edhe çdo gjë që kam në shtëpi të konsumuar, përpiqem të jap një kënd vështrim të ri. Dhe bëj shumë gjëra të tilla, për shembull guaskat i punoj shumë, e bëj vazo, apo bëj një pasqyrë, ju bëj ato guaskat, i pastroj, i lyej, edhe bëj kështu gjërash. Po kështu gjërash janë kaq të bukura këto gjëra që bën ti. Përpiqem ta shoh jetën çik më me ngjyra të ndryshme, apo me një aktivitet artistik të ndryshëm. Edhe zhgaravis nga pak, se nuk mund të them pikturojës, por më pëlqen të merrem me këto. Është shumë e rëndësishme që të hedhësh atë që përjeton në atë moment. Ke dashur të marrësh mësime aty këtu? Lulet, po? Për shembull, do ta them. Me kënaqësi e dëgjoj. Lulet i thaj të çdo eventi, për shembull të shfaqjeve, tre dimrat, një buqet që ma ka dhuruar familja ime, për shembull motra, vllai edhe im shoq, familja ime, i ruaj, i thaj edhe i vënë nëpër vazo. Sa e bukur. Edhe kam shumë vazo me lule të shfaqjeve. E shoj që dal nga dal, do mësosh edhe rezinën që ti përjetësosh. Ti përjetësoj për gjithmonë, po. Por më pëlqen sepse unë jam natyrë nostalgjike dhe nëpërmjet një detaji të vogël unë rris dhe mbaj gjallë kujtesën emocionale. Se edhe një veprues skenik pa kujtesën emocionale nuk është asgjë, është i thatë, është pa jetë. Kurse kujtesa emocionale ty të rifreskon, të sjell kujtimet aty çasti, edhe ti merr dritë. Kjo është ndjeshmëria edhe shpirtëroria që e ndjejmë edhe në qoftë se nuk e artikulojnë artistët, po ku i organizon të gjitha këto gjëra në shtëpi? Po, e kam. Sfidë më vete është? Sfidë më vete, po, besoj që kur ti do, gjindet hapsira. Gjithandej, kam hapsirë të madhe në shtëpi, por besoj që është dëshira që e gjen hapsirën. Është dëshira, dhe në qoftë se ka dëshirë, mund të arrihet gjithçka. Merr leksione, mësime për këto pasione të tua, apo jo e zhvillon ashtu natyrshëm? Po, edhe kur shikoj në mënyrë kështu spontane nëpër rjetet sociale gjëra, unë po gjithmonë gjej diçka tjetër, domethënë nuk e bëj asnjëherë siç ishte e propozuar. Por më ngacmon dhe bëj diçka tjetër. Po edhe në ushqim ashtu jam, gatuaj gjëra të ndryshme. Aty do të kuptove që do të shkoja te ushqimi, meqense jemi në vilën 24 dhe kemi një zonjë që përkushtohet edhe ndaj profesionit, edhe ndaj pasioneve të saj, besoj kuzhina duhet të jetë një pikë fort për ty edhe të bekuar familjarët që shijojnë prej teje. Besoj që arti nuk është i përcaktuar në skenë apo diku. Një natyrë artistike mund të shpërfaqet gjithandej. Kështu që në kuzhinë ashtu si në çdo gjë tjetër, unë përpiqem të krijoj, nuk e bëj asnjëherë një lloj, edhe gatuaj shpejt, gjëra të freskëta, shpejt, të mos jam heq vlerat ushqyese, të mos i lë shumë kohë të zjejnë. Smoothie të ndryshme, kështu po, patjetër, me shumë fruta, përdor edhe lulet në gatim. Aha, wow. Po,
Kjo është fantastike, duhet të kisha ftuar në kuzhinë atëherë. Këtë bisedë e bënim në kuzhinë dhe mësonim një recetë originale që përfshin edhe lule. Edhe servirja me lule është shumë e bukur, me petalet e mëdha të luleve, apo me gjethe të mëdha. Sigurisht do bëhen në vende egzotike, siç janë në Ekuador, kështu sa ato në vend të pjatave, kështu shumë. Por natyrshëm të buron kur ti shikon një lule kaq të bukur, edhe kur ti e ke rritur vet atë lule, nuk ka pesticide, kështu që është shumë mirë ta. Dhe natyrshëm të vjen edhe kur je artiste në gjithçka që bën. E gjithë kjo liri artistike që ti ke, si përkthehet në marrëdhënie në çift? Sa të lirë jeni ju si çift me njëri tjetrin? Them se jemi të lirë, për shembull liria, koncepti i lirisë tek neve, në fakt keq kuptohet. Por unë besoj shumë tek liria. Besoj që nuk dua të jem kurrë bezdisshme për partnerin tim që të jem një çekan që i ri gjatë gjithkohës me telefonata të një pasnjëshme. Jo, jo. Unë dua që kur ta ndjej dikush ka nevojë të dëgjoj zërin, pra kam nevojë për këtë lloj emocionesh. Dhe ne e bëjmë shpesh herë me njëri tjetrin këtë gjë. Të shkon mendja një moment, pa. Edhe thjesht desha të dëgjoj zërin, kaq. Kalofsh bukur dhe vazhdon dita. Ne jemi dy kuzhinjerë të mrekullueshëm. Ashtu? Po. Bashkëpunojmë jashtëzakonisht shumë në kuzhinë, ndërsa në gjërat e tjera nuk më ndihmon. Nuk ka rëndësi. Mjafton kuzhina. Është mjaftueshme. E shoqëroni edhe me një gotë verë atë kohën, kur gatuani së bashku. Me një kutje, tak-tak, me mbrapë. Është një... Si një skenë filmi më duk. Është shumë dinamike dhe shumë e bukur. Ne shtrojmë shumë darka, se kemi shumë qef të shtrojmë darka. Jemi të dy një lloj në këtë pikë. Nuk kemi dëshirë ta kemi shtëpinë bosh. Na pëlqejnë darkat e mëdha, ne gjithmonë në çdo fest ne mblidhemi tek shtëpia jonë, i mbledhim të gjithë dhe gatuajmë vetë dhe nuk blejmë asgjë, kështu të gatshme. Dhe them që liria në komunikim, ti themi njëri tjetrit atë çfarë ndjejmë, është ajo që na ka bërë marrëdhënien rezistente për një kohë shumë të gjatë tashmë se jemi prej një jete, sa vite? 25 vite. 25 vite bashkë. Për të mos tënë edhe 4 të tjera që ishim të dashuruar. Po, 3 dekada? Po, shumë. 30 vite, 29 vite. 29. 29 vite, një jetë praktikisht. Shumë të për vite me të, se sa pa të. Ashtu. Dhe ju e shikni veten të dy, 100 vjeç, me ato thinjat. Me një lojë gjinë do të shofi më duket. Si e shikni veten? Në azil, me një lojë gjinë. Në azil? Jo të kjo është tukja e madhe, bukur të dy së bashku. Nuk i dihet asnjëherë, unë nuk merem, sepse pritshmërit janë ata që na rrezikojnë. Ne s'duhet të ndërtojmë pritshmëri, se po ndërtuam pritshmëri, atëherë vjen zhgënjimi. Unë them të shijojmë këtë që jemi, nuk i dihet asnjëherë. Uroj që jeta e fëmijëve tanë tjetë po aq pasionante sa që kemi patur neve, nuk e di asnjëherë, ata zgjedhin vetë rrugën e tyre dhe zgjedhin vetë se si do jenë. Por kanë patur model shumë të mirë. Them nga modeli mundet, por asnjëherë nuk i dihet. Janë individ më vete dhe unë përpiqem t'i respektoj ashtu siç janë individ më vete. Sigurisht frikrat e prindërve janë gjithmonë, kam frikë që ne mund të bëhemi posesiv edhe përpiqem shumë të punoj me posesivitetin e prindit ndaj fëmijës, pra ne duhet ta kuptojmë që ata janë një individ dhe janë ka një vehte të cilën ka nevojë ta zhvillojnë dhe ka nevojë të fluturojnë vetë dhe ta ndjejnë ajrin dhe lirinë, qiellin, diellin, çdo gjë vetë. Edhe shpresoj që se është këndi im i vështrimit, nuk e di si është nga ata. Si jam unë nga ata. Do t'i pyesim edhe të bisedojmë me ta. Edhe sa gjatë do t'jetë shfaqja në teatr? Për të bërë një ftesë? Shfaqja do jetë nga entja në të diel, nga 25, 26, 27, 28 maj, dhe 1, 2, 3, 4 qershor. Pra edhe dy javë. Në teatrin Metropol në orën 7. Në orën 19:00. Një shfaqje vërtet për të mos u humbur, një shfaqje e cila të bën të mendosh edhe pasi del nga dyert e teatrit, çka është shumë e rëndësishme. Minimumi është që t'i bësh një telefonat prindërve, sa po del nga teatri. Po, për të pohuar të vërtetat njerëzore, aty do gjeni një të vërtet njerëzore të thënë thjesht,
shumë thjesht, sepse unë besoj të thjeshtësia e të thënurit të gjërave. Pra të rrëfejmë një histori në mënyrë sa më njerëzore, sa më të thjesht. E po, me thjesht është edhe më e vështira për të bërë bukur. Faleminderit shumë për thjeshtësinë, dashurinë dhe mirësinë që solle në vitin 24. Faleminderit shumë, faleminderit juve. Unë desha të falenderoj në fakt të gjithë bashkëpunëtorët e mi, Bashkinë e Tiranës që mbështeti, pastaj Teatrin Metropol që mbështeti fuqishëm këtë projekt, sepse në fakt shumë vështirë sot për salla, salla teatri dhe për bashkëpunim njerëzor dhe të mirë dhe këtë gjë ta mundson ky teatr dhe drejtoresha e tij Armela Demaj, po ashtu dua të falenderoj dy aktorët e mrekullueshëm çiftin e ri që kam krijuar një paralele Ina Morinaj, e cila sot ka dhe ditëlindjen dhe i uroj 100 vite, dhe Ilia Kaçin, të cilët kanë ndërtuar një raport shumë harmonik, muzika është live dhe e tëra vjen nëpërmjet zërave të tyre, e punuar me mjeshtëri nga Suzana Turku, dirigentja e jashtëzakonshme, pasionantja e madhe me të cilën unë kam një bashkëpunim edhe në Akademinë e Arteve, me të cilën ne kemi klasën e operës edhe vëm opera çdo vit. Është një mrekulli të punosh me Suzana Turkun. Pastaj vijoj me kursin tim të aktrimit, aktorët e rinj që janë në procese sipër, me asistenten time ish studenten time si Dorela Koça, e cila është edhe asistentja ime që më ka qëndruar në çdo hap dhe më ka ndihmuar po ashtu edhe në backgroundin e shfaqjes dhe aktore në shfaqje, me skenografin Beqo Nanaj dhe çdo kush që ka dhënë sado pak ndihmë te kjo shfaqje. Përzgjedhur të gjithë pasionantë të mëdhenj me dëshirë të madhe dhe rezultati është ai që kemi parë dhe do të shohim për gjatë këtyre dy javëve dhe uroj të rikthehet sërish në teatr shfaqja. Një loj, Gjin. Gjin. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ju që qëndruat në shoqërinë tonë. Mirupafshim nesër.